Takojmë rreth 4 orë dashur miq. Ne mbyllim të diellën edhe për sot. Ja ku është grupi me të madhin Milej Zeka, Fred Cako, Bledmane largohet sepse pati një angazhim të papritur. Kështu që ne vazhdojmë bashkërisht rrethin 4 orë. Duket e ka si ka qenë java. E ka kap Bledimanën. Nisim si ka qenë çik javë interesante kjo me policët e lëruar, largohet Jurikim. Ky deep state in Kosovë dhe në Shqipëri që po vepron. Për deep state do flas Cako sa është më kompetent. Në fakt është sektori jot, Cako. Po, unë do flas për këto javën e fundit çfarë keni. Po, dhe javën e fundit Kosova është ai nuk e di çfarë është deep state dhe ekziston. Është CNN e kemi thënë. Okay. Po, mirë. Kosova është futur faktikisht në atë masat e fundit që ka marrë Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në sankcione që nuk besonte asnjëherë Fred Cako, janë ndalë gjitha fondet e Bashkimit Evropian, që deri më tash kanë qenë mbi 1 miliard e gjysmë, të gjitha ndihmat për ushtrinë e Kosovës, gjitha trajnimet dhe të gjitha takimet e nivelit të lartë. Kështu që ky është një lajm shumë i keq për Kosovën, pasi që autokratet Albin Kurti dhe Vučići nuk mund të jetojnë pas skandale, dhe kur një lider politik tregon ushtrinë dhe policinë siç është Vučići dhe Albin Kurti, këta janë puro autokratë sepse nuk kanë se çfarë të tregojnë para opinionit të brendshëm, dhe në vend që me tregu ndonjë zhvillim ekonomik, ndonjë gjë pozitive, këta janë duke thirrë vetëm për luftë. Dhe kjo është një lajm shumë i kopshëm. Lajmi numër 2 është presioni që Bashkësia Ndërkombëtare ka ushtruar ndaj kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, i cili ka meritën numër 1 për lirimin e tre policëve, pavarësisht çka thojnë këta kundërshtarët e Edi Ramës. Ai kryeministri hungarez por Zumburdhej, sikur e kishte bërë. Po, por nivellet më të larta në Bruxelles, në Washington, e kanë falëndëru Edi Ramën për angazhimin e tij. Por ajo që është interesant dhe që përban lajm për mua dhe për ata që na dëgjojnë është fakti që NATO-ja dhe Bashkimi Evropian i kanë bërë presion Edi Ramës që të sillet si antar i NATO-s dhe të mos ja bëj qefin Albin Kurtit. Çka do thotë kjo? Që faktikisht kemi pas një ftohje dramatike të marrëdhënieve në mes qeverisë shqiptare dhe qeverisë të Kosovës për fajin e Albin Kurtit, ftohje e cila na çoi pastaj me anulimin e mbledhjes dy qeverive. Tashi të largohemi një çik nga analizat diplomatike, nga kutia e picës, e të flasim çka ka pica brenda për këto që çka ka brenda. Shumë e vërtet, deri ke kutia ishte. Po në fillim do dëshiroja të flisja për atë që deep state, deep state. Përmendëm deep state. Çto thot deep state? Edhe në Shqipërinë Kosovë intereson. Po. Deep state ka marr kuptimin e një qeverie të fshehtë brenda çdo qeverie të bandeve independente, e cila i shërben globalistëve sa herë që politikanë të ndryshëm i shpëtojnë në rjetës së globalistëve, ngjiten lart dhe ndjekin politika për të cilat ata nuk janë dakord. Pra, një pakicë vogël që sundon botën kërkon që të krijoj mekanizma brenda çdo shteti që të kontrolloj politikanët vendas, të cilët zgjidhen në mënyrë demokratike. Pra e thënë ndryshe, aristokracia botërore në përmjet deep state-it kontrolon demokracitë që zgjidhen të paktën figurativisht, zgjidhen nga popujt. Deep state do të thotë që një njeri që se voton ndoshta as gruaja e vet po tjetë kandidat si ky Numani, që ka ky? Ky i spakut? Dumani. Dumani, të kërcënoj, të burgos, të linqoj njerëzit që zgjidhen në mënyrë demokratike nga populli, si Berisha, si Rama, si kupton? Tashi, deep state-i përpiqet që të ketë kontroll në radhë të parë mbi politikën. Por, si që tha, shpesher politikanët mund t'i rëshqasin nga tutela dhe ata duan të kenë organet e forcës, këta dumanët, në polici, shemë dhe ju që iku nga drejtori policisë, që kishte
Nanoja është njeriu i Deep State-it, po Rama e hoqi, nuk e la. Deep State-i ka njerëzit e vetë në mass media, ku bëjnë politika dhe trushpëlarit si pas interesave të globalistëve për çështje të ndryshme. Deep State-i ka njerëzit e vetë në Ministrinë e Shëndetësisë, ku sa herë që ka në një platformë mashtrimi, si që ishte pandemia, të ketë njerëzit e vetë të besuar që do të drejtojnë lojnë si që japin ata këshilla. Ky është Deep State-i. Në Kosovë, kush është Deep State? Në Kosovë, Deep State-i është ngritur që në fillim, sepse Kosova është një protektorat i ndërkombëtarve. Dhe në Kosovë duket sikur njerëzit zgjidhen në mënyrë demokratike, po këta kërcënohen dhe burgosen nga disa njerëz që quhen prokurorie posaçme. Këta janë Deep State-i. Prokuroria posaçme. Sa herë që Thaçi ose ky që është tash i Albini, domethënë ju shmangen këtyre nga dëshirat e tyre, atëherë ata futin Deep State-in dhe i gjejnë arsye të ndryshme pse e ke firmosur këtë si Aben Rama. Un firmos ja ban, kupton? Edhe vërtet ashtu është, se ai nuk mund të lexojë 2000 faqe në ditë që firmos ta zëm 50 akte ose 60 akte. Kupton? Ja sjell sekretari i përgjithshëm. Në qoftë se Deep State-i kap sekretarin e përgjithshëm të kryeministrit, ai mund ta fut në qorso ka kur do një kryeminist i cili nuk i bindet Deep State-it. Me i firmë, i thot ti dhe thot se e kam parë unë është ligjora. Kupton? Ky e firmën, ata e thresin nesër. I thon, pse e ke firmosur ti këtë? Kupton? Dhe i gjejnë ca pretekste dhe e futin në burg për akmarrje. Tashi, në Shqipëri, krahun e majtë të politikës, Deep State-i nëpërmjet Sorosit, e kapi me ardhjen e Ramës. Deri ke Nanoja dhe Berisha, Deep State-i nuk e kishte kapur politikën. Kapi krahun e majtë, prandaj Rama thoshte nuk keni parë gjë akoma. Gjë akoma është kjo që Deep State-i kontrolloi gjithë jetën e vendit. Pra, gjithë shteti shqiptar, gjithë aktiviteti ekonomik, politik, shoqëror i shqiptarve të jetë për llogari dhe në funksion të interesave të disa globalistëve, të cilët janë bërë shumë të fuqishëm. Tashi, Deep State-i mendoi Sorosi që Berisha ja la edhe krahun e djathtë të Partisë Demokratike, duke i shpenë një vegël të Deep State-it që ishte Lulzim Basha. Mirëpo Berisha nuk ra dakord që krahun e djathtë ta merrte ta kontrollonte Deep State-it. Ai kërkovi që të kishte dhe ai pjesë të kontrollit të PD-s. Dhe filloi të kontrollonte këto institucionet kryesore vendimtarëse të partisë. Në fillim pranoi ai, pastaj i utroshi vendin. Po, nuk, shiko, e buri atë si figurë dhe i thanë përmjet ti ju do keni akses. Oh. Deep State-in politikën e djathtë shqiptare, po jam dhe unë këtu. Ah. Jam aksioner. Ata i dhanë ti ke zero aksione, e mbyllë edhe me ne mos bëj numra se të shtypim. Aty e pas të bëkër neç. Ky i dhajt a provoni dhe filloj lufta me styra. Kupton? Dhe ky tentovit ja merte dhe ati që i kishtë lëshuar duke e qërë bashën. Mi vo Deep State-i filloj luftën dhe kush është Deep State-i tashi që ah. Ja previ brullin Berishës. Ai grupi i vendimit të gjyqtarëve që vendosi që vulën, do ta marrë Basha. Krau i Bashës. Ai është Deep State-i, një nga mekanizmat. Më kupton? Kush është tjetër Deep State-i? Është ai djali që vajti i futi një grush Berishës. Kush ja futi atë grush Berishës? Ju mendoni se ja futi një çmendur? Jo, është Deep State-i që ja futi grushtin. Ata e futën. Domethënë ata e rrafën opozitën, liderin plak të opozitës, kupton? I morën vulën, nuk i lanë komisioner për të numëruar votat, pra e degeneruan, e, do më thënë, ishte një luft e pakicës globaliste kundër shumicës së demokratve të cilët në shumicë absolute kishin vendosur në basa të sheri të zgjidheshe Sali Berisha në krye të Partisë Demokratike. Mbarova për Deep State-in, tash do them dy fjalë për analistin e kartonit të picës, do flas një qikë se qar ka pica. Krejt kjo analiza jo të është si pizza digitale. Dakor, ja të mbaroj dhe edhe 2-3 minuta do flasë. Tashi, këto që thot Milaimi janë perfekte. Se ja ke fut kot. Po janë perfekte për diplomacin, do më thëmë për gjuhën e gënjeshtrave, për ujkun që u vete deleve me kembën e lyër me mjellë, kjo është diplomacia, edhe i thot apeni se a mamadhia, i thot më besoni. Ky tashi flet për fjalet e ujkut, kurse unë flasë për ujkun, tashi, cila është? Të gjitha këto që thotë ky janë të sakta. Ata mund t'i bëjnë këto veprime të gjitha. Bashkimi Evropian mund t'i kemë bërë presionet i Ramës. Rama tash i them që e di lojnë, po bëhet sikur se di lojnë. Se këtyre u tregojnë nga i pjesë të pazllit apo se si do montohet gjithë pazlli e din ata. I thonë për këtë çështje do flasësh kështu, vetëm kështu. Kupton? Dhe këta fillojnë flas.
Albinit i kanë thënë, ti do flasësh vetëm kështu dhe do bësh këto veprime. Cilat janë veprimet e Albinit? Mbaj mend çfarë po të them. Albini do radikalizoj politikën e tij kundër serbëve të Kosovës. Ata që kanë marrë pjesë në dhunë do arrestohen. Më kupton? Ndërkombëtarët do hiqen sikur janë kundër Albinit. Dhe mbaj mend që paqja në Ukrainë Serbi, në Ukrainë Rusi nuk vendoset pa i marrë Rusisë Serbin perëndimi dhe do një pretekst për ta goditur. Dhe Albini po i çon drejt Tishtegu që këta të bëjnë ndonjë gabim duke u gënjur nga ky largim i trupave të NATO-s e kështu. Kto janë të gjitha mashtrime janë kemba e ujkut e lyer me mjell. Prit ta mbaroj, prit. Po mbaj 2 minuta. Deri tek jo. Po analizo pastaj forca duhet. 10 sekonda, jo. Po prit më sa dush. Prit më forca duhet. Po. Edhe ti mbaje mend, po doli fjala jote. Dakor. Unë jo që do të kërkoj falje publike. Shiko. Po kam me qurë në kësa mil 10 ditë në pushim, sepse ajo është gjeja më e mirë që mund të ndodhë Kosovës. Është duke kryuar arkë që gjeta muslimane e balkanike e që kam të nuk. Tashi, qarë fitore arriti përëndimi në basë luftës Rusi-Ukrajnë ka arritur qa fitore të mëra përëndimi. Arriti Albinit, Albinit qëfarë fitore arriti... Po do të themon pra përëndimi. Fitore dhe përëndimit janë e para... Shkatroj rjetin e tubacioneve dhe lidhjen energjitiket midis Gjermanisë dhe Rusisë. Pra prishi ost politikën e Gjermanëve. Dhe e lidhi Gjermaninë pas brekëve të Anglisë dhe të Shtetet Bashkuara që e ka futur Gjermaninë në krizë energjitike dhe ekonomike. E dyta, futi pa luftë dy vende që s'do guzon të kur në paqe t'i fuste, i futi në NATO, në strukturat e veta. Futi Suedinë do fuste dhe Finlandën, po e ka blokuar Turqia dhe tashi. Suedin e ka bloku. Suedin, jo Finlanda. Finlanda ju një Suedi është bloku. Suedi është bloku për shkak djegjes Kuranit. Po, tashi, e treta që do arri përëndimi nga marja e këtyre zonave të Ukrajinës, është marja e Serbisë. Sepse Serbia i ka ngelur i vetëmi ishull derin Poloni, Bulgari, Rumani, që nuk e kontrolonë, s'ka baza ushtarake. Dhe do një pretekst që ta sulmoj. Ka një marveshje, një rezolutë që është bërë në Kumanov, edhe vendimet e tjera, midis Serbisë dhe ndërkombëtarve, ku Serbia nuk do futet kur në teritoret, nuk do sulmoj, nuk do bej. Tashi duke ikur, duke u larguar, dhe duke i them Vučićit që futu tashi ti, sulmoj Albinin, ata do sulmojnë, këta pasaj do mblidhe shtabi NATO-s, do marë vendim, do t'i bjerë Serbisë, do t'a masakroj edhe një si që a bëri Irakut, edhe do t'a marrë të gjithë Serbinë, do vendosë baza ushtarake, do t'i vërë sankcionet atila me qeverin që do t'vi, që Serbia do jetë e nështruar ndaj përëndimit. Më kupton? Por Rusia do e lëqoj ka aleat ka që të shenjë që ka? Do e lëqoj Rusia aleatin e vetë Serbinë? Apo s'ka fuqim? Po, Rusis do t'i apin Ukrajinën, andaj do t'i thonë njemi t'akord bëj marveshe, ti një këto, ne njojmë këto. Atere roli e diramos bëhet i rëndësishëm këtu? Që neve u folë këtë javë, roli diplomatë dhe non underground e diramos. Albin Kurti, javën që... Skenari bukur kjo, dhe që i besu që kjo. Që shtë Erdogani, inshallah, ndodhë kjo... Jo, po ka drejtë, vetëm Serbia ka ngelur si një... Absolut. Po, do të bërë një ero Albinin. Ate dim të gjithë... Absolut po. Absolut po. Po ndodhë ajo... Këtë ka të mirë. Këtë do të falë... Dhe gjëmë. Se Albini nuk mund të o thotë juve, dhe gjëmë. Po kërkoj falje publike Albini kur të dasëm se dodhë. O Milaim, o Milaim. Albini të kërkoj falje publike, thuaja. Qatë të kërkoj? Për këtë që po ndodhë kjo skenar, unë të kërkoj falje publike. Ore, a di si, a di kush kërkon falje, ata analist të cilet nuk defilojnë në për studio televizive të paguar nga qarqët të ndryshme dhe që nuk vinë me folë me porosi. Unë flasë për interesin komtar në mënyrën se si unë e kuptoj, unë flasë për interesin e Shqipëris edhe të Kosovës dhe mbi bazën e kësaj unë e i kërkoj falje edhe Cakos, edhe Albin Kurtit. Jo, shumë e drejt, a di pse, sepse në rrasë e ndodhë kjo, se a di që ka ndodhë një diqka para pak javësh. Albin Kurti ka shpalë dy organizata brenda teritorit Kosovës si organizata terroriste. Cilat janë këto? Serbe. Roja të ures. E pra shkjo, për radikalizon veprimet që t'ju apë shkak atyre të sulmojnë.
kur t'i arestoj Albini këta, gjithë përëndimi do sullet kundër Albinit, edhe Rama. Do t'i thonë, si jemi me ty, ti po radikalizon, jek shkaku i asaj, edhe do të rriqen, edhe do t'i thonë Vučićit më shojnë të ashtë. Këta budalejnë nacionalistë në Sërbi do ngrien, do t'i thonë Vučićit sulm, se e ka traktu, ajo qa po pret, do futet a ju, do rinja dy dita ta, do mblidhe Stoltenbergu me këta pasaj, do thonë, o, ti te kalove vijat e kuqe, kemi marveshje të këta, atere lusë Sërbis. Ajo që diplomacia botërore ka ardhë në një marveshje gojore, gjatë tyre ditve është fakti se do të mbat një konferencë e për masavë të konferencës e Rambujis, ku do të futen brenda Vučići dhe Albin Kurti dhe do të arrijet një marveshje. Kjo është lajmë shumë pozitiv. Po tani se qëfar marveshje, unë edhe njerë po them, në rrasë se del kjo e Albinit strategia dhe spjegimi i cakos, kjo është bingo. Bingo për Shqiprin, për Shqiptartë Macedonin, Malzia dhe për Kosovën. Dhe për mu, për mu, Albini në rrasë se arrin këte, shiko, posul mua Sërbia, ndajet Sanxhaku, ndajet dhe Vojvodina nga Sërbia dhe do mbetet një Sërbia voçkër me baza ushtarake të NATO-s. Por këtë me siguri e bëjnë në bashkëpunim me Vučićin. Unë a besoj në këte, a besoj në këte nuk besoj. Dhe kam të drejtën mos me besu. Se Putini e di këtë lojë dhe duan të përmbysim Vučićin. Edhe Vučić është njëri atyre. Por në fund fare, Sërbia dhe njofi Kosovën në fund fare? Aty është qëllimi, do thotë, dhe dobësimi në base... Si zë të njohë, do të javën shkemi në mund fytë të qizme në atje, po ndodhi kjo, si zë të njohë, do të njohë me njërë. Forcat radikale që u rebelu në ndaj Putinit, kanë silë ndryshimet mëdhaja politike në Evropë dhe në shtetet e bashkurat e Amerikës. Dhe arrestimi i generalit matë madhë rus, generalit matë madhë në Ukrajinë, me urdhër të Putinit, është lajmë shumë i mirë për neve që ka një përplasje të madhe brenda për brenda Rusis dhe ushtrisë të Putinit edhe këti Porizhenskit asje që unë cako, që ka i për në Bielorusi. Gati për të kaluar ke i generali... Dhe mbaje mirë mendë që ky do e vrasë këtë liderin e Wagnerav. Do e vrasë në Bielorusi. A, Prigozhini. Po, dhe Putini do e vrasate. Po, sepse e ka shpal tradhëtar dhe ka dërguar në gojën e ujkut. Ja ullit qik dignitetin e Putinit. Exakt, exakt. Kalojmë këtë tema e Rusis, por morfara erdhëm për të informuar për ulljet verore. Ato ndodhin vetëm tek Anorja. Nuk ka moment më të pirë për të transformuar dysheme në shpisë tuaj. Të gjitha pikat Anorja ofrojnë ullje deri në 50% në gamën e gjërë të tapeteve, por nëzitoni se kjo ofertë zgjatë deri në 9 korik. Kështu që përjetoni freskin, elegancë dhe cilësin më të lartë të tapeteve në shpinë tuaj, duke nisur nga salone deri tek dhomat e fëmijëve. Tek Anorja do gjeni tapetin e dur për se cilin ambjet. Ndryshoni atmosferë në shpisë tuaj dhe kryoni hapsira plot ngjyra me tapetet ekskluzive. Zgjidhja ju është një dhe vetëm një, Anorja. Vizitoni showroomet që janë në rrugën ditësore të autostratës Tiranë-Durrës, në Ishkin e Studio dhe ke rruga e Durrësit, por gjithashtu mund të navigoni edhe në website-in anorjagroup.com ose rrjetet sociale Anorja Group Official. Kështu që ne kalojmë tek tema e dytë e rëndësishme që është kjo e Rusisë. Si e nisim këtë, Fredo, do me thënë, qa ishte kjo lëvizje i grupit Wagner drejt Moskës? Rebelimi. E di qarë, unë të aninga që jam pjesë rrethit katëror, takojmë shpesh me miqë të shumët, dhe ata zirë, me njëre tjetëri kush e kush më sjedhë në një konspiracion. Edhe di kush për e tyre një ushtarak i lartë i kohës. Pra, ka ndonjë nga ata që fletë mirë për Milejimin? Ata flasin mirë për gjithë neve se na duan dhe unë i përshëndes, sepse realisht janë ndjekës të zjarë. Mirë flasin, po më varet ku na besojnë. Jo, dikush për e tyre një ushtarak i lartë në tha, dëgjo, tha, kjo mund tjetë një loj e këti tipi që e bën Putini. Tha, a i do t'i thot përëndimit që më mbani mirë mua, se me mua si do qoftë, diri të butoni bërthamor nuk arri. Po mund t'ju vi kuj i të shmonduri dhe mund t'a zëri vëndin tim a i. Dhe pasaj nuk e disit, nuk marrë më garanci për armën bërthamore. Kjo është analiza mega buar që kam bërë të gjithë këta analistët tanë dhe me siguri dhe Milejimi këte me ndonë. Pra ndaj o avë si tezë? Në fakt është e kundër, tha. Cile është? Reziku me matë për përëndimin është Putini.
për bombën bërthamore, sepse Putini e përdor në qofë se ata e sulmojnë. Kurse Prigozhini është me babat që fut, është Zelenski i ri i Rusisë. Dhe njerëkun e ka që fut, mamane e ka rusa, dhe ka jetuar shumë kohë në Shtetet e Bashkuara, ka pasur jetet e veta të bizneseve, por është mik i vjetër, domethënë nga Shën Petërburgu i Putinit, edhe Putini dhe Prigozhini janë nga Shën Petërburgu. Aty kanë pas aktivitet në Rinjesh. Ndërsa Putini ka qenë një njeri apasionuar mbas shërbime sekrete që në moshë të vogël dhe i rekrutuar që në moshën 17 vjeçë i apasionuar për të bërë agent dhe spion, unë i kam botuar të vetë me monografi në gjuhën Shqipe, Vladimir Putinit, që qysh para 5-6 vjetës të shkruar nga një diplomat përëndimori, cili ka marrë nusën, ka qenë ambasador në Rusi, britanik, autori, dhe ka marrë nusën e vetë shmartuar me një vajzën e një deputetit të Dumës në Rusi. Edhe i ka bërë një monografi shumë interesante për Putinin, e ka botuar shpjegim me botu, se është e vetmja monografi, sepse këta nuk guxojnë. Njerëzit më të mëdhenj në histori, pavarësisht se janë dashamirës me shqiptarët apo jo, ata janë faktorë në histori dhe duhen botuar. Mi po këta mendojnë se po botove Putinin e putinist. Jo mërë zotë ne, mu ti mund të botosh dhe Gjengis Khanin, po së do të thotë që je simpatizant i Gjengis Khanin. Një fenomen historik që duhet të përshëruar. Dhe... Nga pak jam anonën të në analiza Putinit, jo shumë, po... Të gjejmë, të gjejmë. Ashtu me ndonë ti, se anti-globalist janë bajanë, sepse globalistët janë duke na futur në thërtore, por ne nuk po e kuptojmë, jemi si ato lopët të reshtuara. Ma mirë me na futa ta se sa Putini. Tashi, unë në qovë se këta nuk do ishim bashkë, se dyshoj që dhe Putini ishë bashkë me këta, por në qovë se këta nuk do ishim bashkë, kjo do ishte një gjaj shkëllqyër. E kam thënë dhe erë tjera, që botat mos jetë vetëm nga këta të qmendurit te që po në qojnë gjithë një e më shumë drejt ekzekutimit. Po ju nuk e kuptoni se jemi duke yrë në derën e thërtore, sa koma, i një një gjumë. Unë jam përpjekur të zgjoj në e qikë, po... Demografi e frikshme është për 30 vjetë arshë. Ashtë e vështirë të zgjohen njerëzve, të bjesh me qekinç në kokë nuk zgjohen. Atëre, Fredo, rrim ke lëvizja fundit se ka interes. Dhe... Kyf që ka me lidhje që futet që nuk i dini. Tashi, mund të ketë disa skenar. Mundet që Putini dhe ky dhe Perëndimi janë bashkë. Edhe bëni një lojë për të shkatruar ushtrinë Ukrajinase me qëllim që të realizojnë këto skema. Ty dhe Suedia në NATO, të meret Serbia nga Perëndimi dhe Putini janë bërë që më përpara këto të marrë të pjesë, ndoshta Polonia merë një pjesë të Ukrajinës, zhduket Ukrajina fare si shtetë, dhe një pjesë tjetër, gjithë kjo pjesa që u lëshua diga, ndodhën për mbytjet, u larguan njerëzit, janë larguar 11 milion veta nga Ukrajina. Është boshatisur Ukrajina, pjesën bio desë mund të kërkojnë në këta... Izraeli për të bërë shteti Izraeli dhe të largohen që atje ku janë, një ambjent shumë armiqësor dhe të rrethuar nga gjithë anët nga Arab dhe Musliman, dhe të vinë aty që janë popull më miqësor dhe të ngrenë dora dorës me njerëzit e tyre në përmjet parave, të ngrenë, ekziston kjo, të ngrenë kazarin e re, kështu quhet, ose Izraeli ri ose kazaria e re, sepse aty ka qenë kazaria në atë zonë, kërton ata duan të arin ngrenë. Në Shqipëri të mbas 30 vjetësh, zdo ketë më banorë, si pas statistikave që vindë frikshme. Ka një tezë dhe për kazarinë në Shqipëri? Dhe që ta vazhdoj këta, do më thënë, kjo mund të jetë një skemë, pra që janë bashkë me Perëndimin, dhe e kanë luajtur këtë rol. Pse e kanë luajtur këtë rol? Po të shikosh gjithë veprimet ushtarake të Ukrajinës, janë mbi bazën e deklaratave që ka bërë Prigozhin. Prigozhin ka bërë deklarata që në këtë zonë, ushtria rusë e shumë e dobet, pra ndaj unë jam gritur kundër ministrit të mbrojtjes. Dhe këta budalent kanë sulmuar në atë zonë. Në atë zonë i ka pritur feri dhe asgjësimi. Më kupton? Pra, gjdo deklarat që ka bërë Prigozhin, ka qenë një deklarat mashtruse për fuqit e Ukrajinës. Më kupton? Dhe unë mendoj që këta 50% janë bashkë. 50% janë në luftë. Mund të ndodhë kjo që gjoja ta mbyllin a i duke u larguar, kështë e di qarë skenar mund të kenë më vonë. Por, ardhja e Prigozhinit e një Zelenski të ri në Rusi, është garanci shume madhe për rusët në qofë se Putini është kundështari tyre për të marë këj kontrolin e valizëve bërthamore. Këj nuk i përdor kundër Perëndimit, sepse këj është do beja do që i thonë sionistët dhe jahudim. Më guptonë?
Prigozhini tani shërbimet e inteligjencës amerikane, atë që kanë korë si fitore të jashtëzakonshme gjatë atyre ditëve kur ndodhi rebelimi, është se e nxorrën informacionin këta se generali numër 1 i ushtrisë ruse në Ukrainë ishte në dieni të përgaditjes këtij puçi nga ona Sergej Surovikin. Eksakt. Dhe çka ndodhi? Generali Siris, ky e bëri fitoren e mbrojtjen e Siris nga Izraeli. Bashku me Prigozhinin ishin atje dhe ishin miq shumë të ngushtë dhe me këto informacione që dolën gazetat perëndimore nga CIA amerikane, u bën mënyrë automatike arrestimi i generalit nga ana e Putinit. Do thotë perëndimi ka arritur me fut një përçarje tepër të madhe brenda ushtrisë ruse, edhe në Moskë, po edhe në Ukrainë. Kjo është një sukses i madh. Suksesi numër 2 është që Prigozhini u largu, sikur me të thonë u largu një kundërshtari më i madh i Putinit, u largu te miku më i ngushtë në Bielorusi. Dhe pa dyshim që shpallja e tij si tradhtar i vendit nga ana e Putinit do të sjellë shumë shpejt eliminimin e Prigozhinit në Bielorusi dhe do të ketë lëvizje të reja. Informacioni numër 3 që na çon drejt këtij zhvillimi dramatik në Rusi është fakti që niveli më i lartë i Vatikanit janë takuar me kishën ortodokse në Moskë, ku është bisedu për arritjen e një paqe në mes të Ukrainës dhe të Rusisë. Sepse dihet, Manush, që kisha ortodokse e ruse dhe serbe janë prietare të gjitha luftrave që i ka bën Rusia dhe Serbia në ish Jugoslavi, edhe në Sloveni, edhe në Bosnjë, edhe në Kroaci, edhe në Kosovë. Kështu që kjo është shumë levizje interesante. Kaluam tani, mbyllim pjesën fret, kemi një replikë në gjës, kemi. Shiko, perëndimi gjithmonë ka bërë ndëryrje në lindje, kryqizata, gjithmonë. Lindja nuk ka bërë kryqizata mbi perëndimin asnjëherë, po perëndimi ishet sikur perëndimi është angjëll dhe lindja është djalli. Po të shikosh kryqizatat në mesjet u drejtuan nga perëndimi kundër lindjes, në lindjen e mesme. Dhe bajtën dhe shkatruan dhe Shqipërinë, shkatruan dhe në vitet 1100-1200, në më nga viti 1000 deri në vitin 1200, gjithë ato 6 kryqizatat, kanë shkatruar dhe Shqipërinë, kanë shkatruar dhe Konstantinopolin, të cilët i pritën në mënyrë se ishin të krishterë, të krishterë ande, edhe i pritën, ata vajtën edhe e masakruan Konstantinopolin. Ndërynë edhe në lindjen e mesme, në Jeruzalem, edhe ande shkaktuan, do me thënë, dhimbje të mëdha për të gjithë ato popujt. Në vitin 1853 është bërë sulmi ose luftrat e Krimes, ku perëndimi shkatroi Rusin dhe nuk e lejoj që Rusia të kontrolon të Krimen. Në vitin 1917, në vitin 1813, Napoloni, nga perëndimi, nga Franca, me të gjithë ushtrinë e perëndimit, sulmoi Rusin dhe dogji Moskën. Pra, gjithmonë këta kanë sulmuar lindjen. Kur ra Napoloni mundur nga Aleksandri Parë, populli francez nuk e mori vesh në Paris që kishte garnizone të Aleksandrit të Parë në Rusi. Nuk lejonte të dilte një ushtar në rrugë në pazar. Dilin vetëm intendentët civilë që bënin blerjet për ushtarët dhe futeshin brenda. Nuk pati asnjë përdhurnim, nuk pati asnjë problem nga lindja në perëndim, kur ai nënshtroi dhe mundi Napoleonin pas luftës së Waterloos. Dhe në vitin 1917, çfarë ndodhi? Këta që futët ngritën një njeri, një krye kriminal si Vladimir Ilich Lenini dhe Trotski, të cilët i financuan, i futën në një kohë mbas i këshim futur Gjermanin dhe Rusin në luftë me njeri tjetrin, dhe shkatruan familjen më të famshme ruse, familjen mbretërore Romanov. Pse nuk i duan këta mbretri dhe perandorët?
këta nuk i duan elita perëndimore globale, sepse perandori e konsideron popullin e vet, e konsideron si familjen e vet. Dhe tokat e asaj i konsideron si tokat të popullit të vet dhe përpiqet në çdo mënyrë të ruajë sovranitetin dhe zhvillimin ekonomik të vendit të vet. Ata tash i godasin, i shkatrojnë këta dhe vendosin parti politike të kapura, kupton, dhe i kontrollojnë pasaj nëpërmjet luftës së krahut të majtë me djathtë në shtetin njerëzor. Por kjo nuk ndodh me kororën britanike. Po kurora britanike është në kryet e elitave globale. Këtë që ke thënë, familja Windsor është në kryet të globalistëve të botës. Pastaj vin Rothschildët. Këta janë në pesë kryesor, vin Rockefeller, kupton? E kemi thënë, e kemi thënë. Ishte gjithçka në këtë pjesë të parë, para se kalojmë tek pjesa e dytë, për cilën në cilën do flasim për një temë shumë interesante. Killing us softly. Vrasjet e buta. Kush po na vret? Para se të kalojmë aty edhe një tjetër përmendje për Lazaroe, ju e dini klinika tashmë prestigjioze vendosje së flokëve. Ndjek metoda si ato të Cristiano Ronaldos në Portugali dhe në Spanjë, ne jemi vendmës dhjetar, kështu që është e rëndësishme që kur kemi këtë fenomen, ka dhe zgjidhje. Zgjidhja është një dhe vetëm një. Lazaroe. Mbyllim pjesën, kthehemi këtu. Pjesën e dytë me Kush po na vret. Pjesa e dytë, dashurmiq, në rreth 4 orë. E tham pak më parë, vrasjet e buta, Fred, është një temë që ne kemi diskutuar gjithmonë. Si po në vrasin, ata pa kuptuar, ata presupozohet cilët janë. Cilët janë shkaqet që njerëzit po vdesin? Ushimi, ajri, uji, ka shkaqe tjera? Në vitin 1957, doli në dritë nga konspiracionistët, në fakt nga antikonspiracionistët, po këta i quajnë konspiracionistë, doli një akt, një marrëveshje, një plan sekret që quheshe Quiet War for, with Silence Weapons. Do me thënë luft e qetë me armë pa zhurmë. Që thëtë? Këtu ka pasur një projekt të Rockefellerëve, të cilët kërkonin që njerëzimi të luftoheshe me mënyra të padukshme, duke ju shkurtuar jetën, duke i smurur, duke i mbajtur sa më gjatë pranë spitaleve, dhe kryesorja, që ishte kjo e vaksinimit me detyrim, që ishte shkëputja e shpirtrave nga Zoti dhe kthimi i njerëzve në kafsh. Në libra dhe shenjtë në Kur'an, për shembull, dhe në Bibël, thuhet që kafshët në ligjin e në llogarinë e fundit nuk mbajnë përgjegjësi, pra nuk gjykohen nga krijuesi. Vetëm njerëzit gjykohen nga krijuesi. Pse? Sepse kafshët nuk kontrollohen dot nga krijuesi për aktivitetin e tyre. Ato idhen dhe mbi bazën e ligjit të ekzistencës në natyrë, ato riprodhohen dhe ekzistojnë në padën llogari për aktivitetin e tyre në krijuesi. Kurse njerëzit, ju kam thënë, kanë 7 nivele në ndërtimin e tyre, kafshët kanë 6. Njerëzit kanë 4 element fizik, ku njëri është i ndërmjetëm që quhet trupi astral, i cili lidh 3 elementet fizik të trupit të njeriu që përbëhen nga kocka, mishi dhe gjaku, që janë 3 elementet e trupit fizik. Trupi astral që mban elementet qellor të lidhur me elementet fizik deri 40 ditë mbas azgjësimit jeton trupi astral. 40 ditë mbas vdekjes fizike të funksioneve të trupit të njeriu, ai lajmëron në një shtëpi të përkohshme sipas ezoteristëve ose teozofistëve, lajmëron elementet shpirtërorë të cilët jetojnë në një shtëpi të përkohshme që quhet Devakan, dhe këta largohen në Nirvan. Tashi lidhjen dhe informacionin që jep krijuesit se nga çdo vend ka njerëz që vdesin çdo ditë. Kupton, kur shkojnë atje, vdesin nga Saranda ose nga Peshkopia. Kupton, kur shkon atje Zoti në krijuesin nëpërmjet softuerit të vet, merr të gjithë informacionin çfarë ndodh në Peshkopi, çfarë ka parë ky, çfarë ka dëgjuar, kupton? Nëpërmjet asaj që quhet elementi 7, që se kanë kafshët, që janë atma. Këta nëpërmjet vaksinave, nëpërmjet kësaj lufte, duan të vrasin këtë syrin e tretë me ato që na futin këtu në undë dhe të na zgjësojnë syrin e tretë, pra USB-n që regjistron çfarë ne shikojmë dhe çfarë ne dëgjojmë dhe mbas vdekjes
neve mja japim kryusit të matë tjetës, Zotit ose Allahut, i cili na cakton në rimishërimin e radhës se cila është karma jonë, do kemi një jetë më të mirë apo më të keqe. Kupton, dhe ky është një evolucion i vazhdueshëm dhe i pandërprerë. Këta në përmjet vaksinave duan pikërisht të vrasin syrin e tretë dhe të shkëputin komunikimin e kryusit me njerëzit në tokë. Pra këta ka ndëryrë në atë që quhet që është një nga ndalesat kryesore që e ka dhënë Zoti dhe e thotë Shëmpali që mos ndëryni në ndërtimin gjenetik të trupit tuaj. Po ndëryt do ketë një rivendosje të madhe nga Zoti. Dhe jemi duke jetuar në kohët e fundit, në atë që quhet the end of times. Më kupton njerëzimi. Po ky rimishërimi tashi. Cilat janë vrasjet e buta që kanë filluar këta, se kjo u arrit me... Ta marrë një replik, pas të shkojmë? A një replik, pas të vrasjet e buta? Unë nuk kyra fola për majën, po nuk kam mirë në... Ja tani, kemë vrasjet. Dhe kjo pjesa e parë, duke folë cako... Ti gjove rimishërim dhe u gëzove, mendove që do rimishërojsh ti, edhe kështë diku caktojnë ty. Jo, duke folë kjo kaq frikshëm... Ti shke për vaksina, s'ke më rimishërim, bla. Kaq frikshëm, po i thosha vetës, Zotë shqyqyrë që unë nuk besoj në botën tjetër, sepse po të mendoj e të besoj 1% që dhe në atë bot do të takohem me Fred Cakon, unë e mbys vetën si dalë prej rrejtit 4 orë. Po ti mund të takohesh atje dhe me njërës tjerë, po të thonë ata, po në rrasë se egziston ajo kutinja Cakos, dreqim qonë me teme u taku. Po ja 1% egziston bote për teme, që do bësh pas teme, s'folë që se të gjojnë? Po, dhe gjojnë, unë nuk besoj, se po besova, për shemull, unë do të kem jetë të tjera dhe do kem një karmë që ti se imaginon do të pozitive. Pra të luftë që kam bërë për t'i shpëtuar shqiptarë nga kjo terori matë. Kjo është sigur që po patë e ka. Ti do kesh atë gjendë që po i thu karmë, por unë nuk i besoj asoj karmë. Qa e vras dhe buta? Vras dhe buta? Tani si qarë njerëzit? Si ka filluar se kjo e fundit u arritë në përmjet teknologjisë lartë. Kuptom, kur këta zbuluan atë që quhet 666, që është oksidi i grafenit, kupton, u arrit kjo që e futën në vaksinë dhe që po ikin si pullat e ngordurat të gjithë. I shikoni, me doktor, me mjek, me... Kupton, po ikin si pulla. A shritur numrit të vdekurve mi 35%. Plejqët është ajo që kam thënun, që e vaksinuar, shumica po ikin nga kjo botë. Tashi, vrasjet e buta janë, ndotni ajrin, ndotni ujnë me toksina, përni vaksinime sa më të më dha për të dëmtuar, se ne kemi mendjen, shpirtin dhe frymën, atma është fryma, mendja dhe shpirti rimishërojnë, atma pastrohet u së beja dhe të kthehet me zero, ti s'man mendjet të mpashmë. Më kupton, kjo është u së be bosh, që ta jep kryusi, kur mendja dhe shpirti rimbashke, flitet që rinë 1500 vjetë në vite toksorë, në nirvan dhe rimishërojnë pasaj. Dhe në qofë se ti ke bërë të këshia dhe ke karmë të keqe, a i të fut në trupin e njeriu që buon, që bje në burk, që më kupton, pra buon, ke sikletet më dha. Ta shi këta në përmjet të tyre, po shkatrojnë elementet fizik. Në përmjet kulturës dekadente, këta po vrasin elementet shpirtëror, duke i kaluar njerëzit në përshkak të vuajtjeve, po i kalojnë në vuajtje psikike, në depresion, në i ke parë, sa janë shtuar njerëzit e smurë me këto gjera, pse? A fund, njerëzit... Shëndeti me ndorë problem serios. Zdo njeri që ka qenë, ka kaluar moshën e vetë në adoleshensë, zdo njeri është pak filozof, zdo të sot ti është pak filozof. Ti bësh pyetje vetës dhe të thuash, që është kjo universi panë, që ne jetojmë, të gjithja kemi bërë këto pyetje. Po atjetër. Kush e ka kryuar këta, e kupton? Edhe sa doj që ti të mësosh, prap hynë një labirinth të pa fund, errësire që ti nuk e zbulon dot. Mirë po, njeri ju gjithmonë ka kureshtjen dhe mendonë që majat janë berë për të kapur, për të arritur. Mirë po, sa kap një maj, shikon që ka një maj tjetër dhe asë njerë nuk e arrin do të gjitha majat. Ta shi, këta kam filluar, po futin këto në përmjet ndryshimeve klimatike të motit, në përmjet djegjeve të me dronë, të pyeve për të kryuar i denë, si kur... Erdi fundi, kataklizmo. Nga ngritja e temperaturave, gjë që janë të vërteta, dhe gjithçka është në funksion të depopulimit, të smundjeve të njerëzve, të shitjes sa më shumë ilaçeve për të elmuar njerëzit, edhe ilaçet janë soft killers,
Qartë, qartë, qartë. Më kupton, ti merr një ilaç për të shëruar nga stomaku në mënyrë të vazhdueshme, pije atë një muaj për të qetësuar stomakun, a ti jep një sëmundje anësore tjetër? Nuk diskutohet për pra, ta. Më kupton, këto sëmundjet kimikate që janë bërë, që i ka bërë kompania e madhe Rockefeller, Big Pharma, që Rockefellerve, janë bërë për këto qëllime. Pse Mojsiu jetoi 130 vjet? Pse Sara jetoi 120 vjet? Pse profetët kanë jetuar nga 900 vjet? Dhe pse njerëzit sot jetojnë kaq pak? Ka një arsye. Sepse njerëzit nuk vibrojnë në frekuencat e tokës, sepse këta po prishin me kimikate gjithë frekuencat e tokës. Ne na kam futur në atlete, kemi hequr këpucët me sholl, me cilit ruanim komunikimin me frekuencat e tokës. Ne nuk dalim zbathur. Si ka thënë Muhameti, botës do t'i vi fundi, kur të gjithë do veshin këpuc, nuk do ketë më këmbë zbathur, dhe kur të gjithë do kenë mendjen të bëjnë nga i libër për vete, autobiografi. Kjo kohë duket se po vjen. Dhe ne që jemi në fund, rreziku... Ruaj një këtë për më verë. Rreziku kryesor është sepse njeriu modern ka rënë nën inteligjencën e njeriu të kanibal. Jo që këpucët poshtë, e pash, jo që këpucët. Nën, për shembul, kanibalt, për informacionin tanë manush, nuk e ha në njeriun në qoftë se ta zonë me ke një gisht të prerë. Të dun të plotë? Jo, jo, ata mendojnë që ti ke një smundje brenda trupit tanë edhe nuk të hanë. Do thotë, kanibalt janë shumë ma inteligentë se pjesa dërmuse e njerëzë modern të cilët hedhin beturina vende pa vend, të cilët zbrazin ujrat e zezat të hoteleve në për liqej, në për lumej, në për detra, dhe gjdo gjonë që njeriu primitiv, i dukur në veshje modern, dhe me iPad ose me iPhone në dorë, që shkatron natyren, natyra pjari këthen si bumerang, dhe posmuremi sepse hamë mish të Brazilit, që vjen Shqiprien, Kosovë, nuk shkatrohet më natyra nga njështra këto, nuk shkatrohet më, a isha që madhe bota jonë, sa ti nuk e merë, nuk e merë do rëmën. Më falë, shkatrohet për më pisë, ka drejtë të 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 Ne kemi, unë dhe ti kemi qipat të ndryshëm, ty ta kanë put një qip që të kanë programu totalisht gabim, avutën. Qa të ndodhë me qipin anti-CNN, kupton, atë po. Qa të ndodhë me qipin e Birejmi, qa të ndodhë? Ty do të kontrollojnë sa mish do ashtë. Kërështë se ata kompjuterat e programuar totalisht gabim. Në qovë se ti do galosh masën e mishit që do ashtë. Masën e mishit? Po, do të atasojnë për mirë karbonit që ka mishin, qovë se ti e kalon masën, të të thomë shemu që më shumë se, si në kone më verojës tu, më shumë se 700 gram nuk do ashtë në muaj. Po e kalove e të kontrolon, që e të prove karbonit. Qovë se e kalon, të vjen gjoba ati e ke numri logarit, parat do këthen së dë bëtësë, do këthen digitale. Po numri me qefëve, këtë programu ma tje, qefë saher me bon njavë të së numri. Ka qefë, se shdo gjithë do eshi mikroqipuar dhe do eshi, do kesh mikrofonin me vete. Ishte gjithë dashëmi që për sot, për të djedhen rreth 4 orë, ju presim javën tjetër. Një javë, sa më të këndshme në shëqerinë e Top Channel.